Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg mbështet plotësisht procesin për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë. Ai i bëri këto komente gjatë një konference të përbashkët me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kushtoi se bombardimet e NATO-s në vitin 1999 nuk ishin ndaj popullit serb. NATO mbështet plotësisht procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Beogradit e Prishtinës. Bisedimet janë thelbësore për qëndrueshmërinë në rajon. Kujtimet e fushatës ajrore të vitit 1999 janë ende të dhimbshme për shumë kënd, posaçërisht për ata që kanë humbur më të dashurit. Fushata nuk ishte kundër popullit serb, ishte për të mbrojtur civilët në rajonin më gjerë. Çdo jetë e pafajshme e humbur ishte një tragjedi për të cilën me të vërtetë më vjen keq. Ne nuk duhet ta harrojmë kurrë të kaluarën, por ne mund të lëvizim përtej saj. Stoltenberg, i cili ndodhet në Serbi në kuadër të hapjes së stërvitjeve të emergjencave civile, tha se NATO e respekton neutralitetin ushtarak të Serbisë, si dhe vlerëson partneritetin e saj. Lidhur me prezencën e KFOR-it në Kosovë, Stoltenberg tha se mira trupat të NATO-s vazhdojnë të shërbejnë në kuadër të forcave paqëruajtëse për të ofruar siguri për të gjitha komunitetet. Ndërsa Vučić theksoi se Serbia ka ende shumë për të bërë në lidhje me NATO-n, por theksoi se alianca nuk ka mbështetje nga populli serb për shkak të ngjarjeve të vitit 1999. Ne kemi shumë për të bërë në lidhje me NATO-n, por kjo nuk do të thotë që Serbia nuk do të jetë një vend ushtarakisht neutral. Mbështetja e popullit serb për çështjen e bashkëpunimit me NATO-n është e ulët për shkak të asaj që ndodhi në vitin 1999. Megjithatë, presidenti serb i kërkoi sekretarit të përgjithshëm të mos e zvogëlojë misionin e KFOR-it në Kosovë si e vetmja mbrojtje për popullin serb.